televizionin Plan, shihemi dhe son të tek kampionët, sërish një ditë të relaksi, por me diskutimet të zjarta ka për të qenë dhe jam e bindur për këtë. Mirëmbrëma Bushi, pse je ish përqendruar sot, çfarë të ka ndodhur? Të hedha pak me vonesë. Po pra pse erdhe me vonesë, ti je gjithë një korrekt. Qatë, si gjithmonë, a i që mjesë musikë. Apo kështu nga fundi s'kur e lëshon? Jo, se në qoj farë, me shikor sot ke kujci. Do je, i mobilizuar. A, pas ka qenë duke mësuar për kujci. Genti, mirëmbrëma Genti. Ma Marina. Po si mo Genti, po si mo erdhi fundi, si s'ma thej një fjallë mo Genti. Mirëmbrëma Marina. S'dua më mirëmbrëma, që shkjo mirëmbrëma nga në bajtë fundës mirëmbrëma. Me që po afrohet fundit, kam shumë gjanë. Me që po afrohet fundit. Por nëse do ishim në fillim të rrugtimit... Nuk ishte shansë të thoja. Koli mirëmbrëma, Koli. Si ndjesh me ekipin tënë? Shumë mirë. Bushi do t'i vejmë gjopë se arriti qik me vones, po... Unë jam rekord, me këtë vones jam rekord, da ishë mjef. E Rudi e di, Rudi që ka serios, të shumë. Dua të prezentoj Rudi Vatën, kam kënajtësin që është sonte me ne në studio. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Ma the një koment shumë të bukur, unë të pyet, a Rudi, po ku jemë Rudi? Qëmë se? Në tokë. Kujtë, si ishte jetë a jote? Pas taj tha që bënë, the? Po. Pi u i bënë sport e le bëj... Dëshni me jetën. A ka më bukur? Mesazh i bukur për nisje. Erjon Gjafa. Erjon, faleminderit që sonte. Dukesh i qetë, dukesh i lumtur. Ja, më shumë kam qenë për erë, nuk e ditë se... Sot ke ardhur me hapë normal. Jo. Se herë të tira njerë ke qenë me vrapë, njerë ke qenë hajtë me sorë. Sot si ndihesh? Jo, i qetë. Shumë. Me ne në studio, Jeri Lalaj, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Jeri, ky kampionat, sa të kam bajtur të angazhuar? Totalisht nga fillimi edhe po preset fundin se unë kam një skuadër që mbritin finale, kështu që... Po ti e me vërtet tifozë flakte e Spanjës, e? E flakte, flakte e Shqipëris, po nëse më përnë Shqipëria pa tjetër me Spanjën, po. Më pëlqen shumë tempi tyre sportive dhe mënyra se si luajnë, më pëlqen, kanë temperament. Do flasim gjëre gjatë për finale në madhe. Alfred Lela, mi mbrëma. Mbrëma. Lela. Unë të pyeta për Gjermanin, për Gjermania? Vetëm pa Gjermanin. Si do japëm? Gjermania me pushime, unë këtu këtu. Të tregun më të zjutë ata. Gjerman du të tregun të zjutë. U rafën, vazhdu në pushimet. E di që edhe Genti është tifoz me Gjermanin, a? E di se... Njëmi me Gjermanin. Një datë halë e njojnë tifozë Gjerman njëri tjetë nga larkë. Nga shikimi, a? Vjen nga larkë, vjen nga Kosova, Kadrije Canolli. Indrëma, rëmë studi e ka flatësi. Prezentuese sportive në Kosovë. Ne kemi të dyja sërish një tjetër halë të përbashkët. Zdo mbrëmi, a je lodhur moj? Po, sigurisht tu bazut e eksperienca ime 4 veqare tashme që jam në fushën e sportit. Natyresh është dhe lodhe, po të njëjtë në ku ka qenë klasi e jashtëzakonshme dhe një eksperiencë e paharruar për vetë faktin që kombëtare shqiptare kemi pas në këtë kampionat evropian. E vërtet, edhe një eksperiencë shumë e bukur. Pa, dyshim. Mirë, do e nisim e njerë me një kronik. Kronika e parë na fletë për Anglinë. Që duket se të gjitha yjet, kombinimet e yjeve në form astrologike, mbase mund të shkojnë për Anglinë. Pse? E shohim. E nisë me njerë diskutimin me Rudin, si një njës shumë i mirë i futbolit të ishullorve. A është vërtet që këtë radhë, it's coming home? Apo jo, se në Angeli rrugve? Mundet. Këtë herë ka shansin matë malë për me shku në shpit. Kanë skuadrë me yje, janë skuadrë që kanë pas fatë në Evropian. Mendoj që në Evropian skuadrë si Spanja nuk ka pas. I ka kalu dy finale me Gjermanin dhe me Francën. Me Francën, po. Po të pyë që zonë njeri i para Evropianit, kush janë skuadrë që mund të fitojnë Evropianin, gjithë mund të toshin Francë, Gjermani, si vend organizatorëve Spanjë.
Për mu, Spanja është skuadër absolute, jo vetëm në Evropë, po mënyra se si luan me lëvizmërit që kanë futbolistat, mënyra se si interpretojnë futbollin me Rodrin si lider çandës. Do flasim Rodri gjëra gjatë edhe për Spanjën, po do doja që në këtë blok të parë ta ezauroni Martin. Tani janë dy, është në pyetje janë dy merretni, merretnia spanjolle dhe merretnia e Britanisë së Madhe. Ndoshta bëjnë edhe një marrëveshje. Po merretnia duhet më fitu Anglezja këtë herë. Angleza. Bushi, shpesh herë po flasim edhe unë sa më shumë po afrohemi finales, nuk e di pse më duket sikur këtë herë është e treta e vërteta. Ka për Anglin. Kështu për Anglin? Me ato që kam dhënë fush nuk është faktikisht. Me çka ka treguar? Me fat, sepse në të gjitha shenjat që po flisnim sikur e themi në mënyrë metaforike shenjat e fatit duket sikur shkojnë në favor të Anglisë. Unë personalisht e besoj që Anglia e ka për ta marrë dhe nuk them bindje, po e besoj, sepse është kjo që thuti që fat dhe njëherë kanë për ta marrë. Sepse do jetë dhe më e kujdesshme, them unë, edhe do jetë më rezervuar në lojë, do që ta çojë lojën ke penaltit, se kanë ardhur më të fortë që ka Anglia sot për sot, ka penaltit. Pra kishin marrë dhe një doktora, profesor me vete që i bënte një trajnim, kështu që 5 minuta mbahet fryrën, 5 minuta lçoje para se të gjysë penaltit. Unë mendoj që Anglia e ka aq potencial sa për ta çuar ndeshjen ke penaltit me Spanjën. Spanja është një ekip i fortë, kemi thënë, po Anglia është për t'u vlerësuar sepse gjithmonë kur ka ardhur në finale nuk është se ka ardhur kështu kaq keq. Ka ardhur, ka qenë më ndryshe, ka qenë më mirë, ka qenë më e bukur për të parë. Tani ka ardhur pak ndryshe, pra pak më pragmatiste, pak kur do ajo luan, kur nuk do nuk luan, kuptimin e saj të lën kundërshtarin lën hapësira. Kurse unë mendoj me Spanjën do jetë një ndeshje e fortë dhe mendoj që do ta fitojë Anglia. Koli. Dua të them pak në kujtesë disa momente delikate të Anglisë. Në 96-ën, Southgate ka humbur penaltin përballë Gjermanisë, nëse të kujtohet. Luaj pikërisht në Wembley. Atëherë Southgate është personi. Se ky është një peng shumë i madh i tij, ëh? Si? Është një peng shumë i madh i tij ky. Është një nga personat që për mendimin tim i peshon më tepër kjo finale, sepse megjithmendë ai për ekipin që ka pasur, siç e kemi thënë, dhe për rezultatet që ka marrë, nuk është se ka marrë një sukses kusht di se çfarë, ka arrit këto dy finale në dy evropianët e fundit. Domethënë është si ai përgjegjësi kryesor edhe në rast fitore do marrë ai meritat më të mëdha, por në rast humbje do e sulmojnë atë më tepër nga të gjithë. Duke pat humbur si lojtar këtë gjë, edhe masi humbi me penalti kundër Italisë, unë mendoj që Anglia çdo gjë do bëj, po nuk do të arrijë ndeshjen me penalti. Nuk mendon se do të arrijë? Sepse ato kanë ngel shumë herë të sigurisht aty e kanë pasur pikën e dobët. Pikën e dobët, prandaj është e palogjikshme që ato ta përgatisin një ndeshje, ato do duhen ta mbyllin fushë këtë gjë. Edhe unë mendoj që ndeshja mund të jetë edhe një çik spektakolar sepse Spanja ka si karakter që sulmon, po për mendimin tim në finale dhe Anglia do të regoj me gjithmena të forësën, sepse i ka ngellë vetëm ajo ndeshje tani. E drejtë. Gjafa, dua të kujtojmë pak pikat kyqe dhe të dopta të Anglisë. 90-ën humbi penaltin, pas e ishte kartoni i kuqi Beckham. Prapë nëse të kujtojtë humbi penaltin me Argentinën, mendojnë që është momenti për të rikuperuar? Shiko. Edhe për t'ja dalë mbalë? Që se do flasim për dëshiren që ka Anglia, jam dakord që është një pjesë shumë e rëndësishme në një ndeshje futbollit dëshira për ta kthyer trofeun. Por nëse do flasim për atë që ka dhënë deri tani, në realitet unë jam shkoj më shumë për Spanjën, sepse Anglia është pak a shumë fotokopja e Francës, me element shumë ekip pretendent, por që në asnjë moment nuk ka shfaqur të paktën atë potencialin që pritej në këtë European. Dhe duke pasur parasysh që Anglia është një skuadër që t'jep territor, atë që bëri dhe Franca me Spanjën, duke u bazuar te një mbrojtje e ngjeshur që janë të vështirë për të çar. E tregoi dhe Franca që është shumë e vështirë kundër Spanjës si t'i japësh këto metra. Dhe unë te kjo besoj që nëse Anglia do mendojë të njëjtën mënyrë për të paktën duke referuar edhe asaj që tha Bushi që do e mendojë për tek penaltit, besoj që do bëjë një gabim fatal nëse do ja japi Spanjës këto metra, se është një skuadër që kur e lejon, po edhe kur nuk e lejon, po kur e lejon sidomos, është skuadër që të vënë vështirësi shumë. Lela, isha duke folur për gjitha këto pengje të Anglisë dhe gjithmonë kur ka shkuar në finale ka qenë favorite. Këtë radhë, nëse e shohim, nuk po shkon si favorite. Pra, duke parë gjithë historinë e kampionatit evropian deri tani, prezencën jo të mirë në lojë. A duket sikur kjo është një shenjë që ka përshkuar në favorin e tyre? Unë i druhem diçka e tjetër që është, më duket sikur ka një komplot ndërkombëtar që
gjërat në botën e futbollit i fitoi Spanja dhe Real Madridit dhe ha gjithmonë Gjermania, pra blinte Gjermania. Duke u nis nga ndeshja, nga dora qartësisht e kukurelës në ndeshjen në Spanjë-Gjermani dhe nga incidenti me Bayernin po i një ekipi spanjoll. Kështu që në këtë sens unë nuk kam më dëshira, kam kundër dëshira dhe kundër dëshira ime është që të fitoj Anglia për të përmbysur edhe atë që disa po the, Spanja vjen si favorite, pikërisht, por mund ta marrë që quhet në botën e sportit si underdog, pra më i nënçmuari. Kështu që shpresoj që ajo energjia e gjërave të shkojë në favor të underdogut, të anglisët fitojnë një bluzë bardh të paktën, se edhe Gjermania dhe Anglia kanë bluzë bardh. Po një shenjë tjetër. Vata, një shenjë tjetër janë gulat në minutën e fundit. Që duket sikur fati ka qenë pikërisht me ta. Po shiko, anglisët kanë një mentalitet, normalisht po të shikosh Bellingham. Po? Bellingham është rritë shumë si futbolist. Ka nërtu një mentalitet gjerman, është largu nga futbolli angles, është rritë të Dortmundi, është balitar Realit Madridit. Kur ke i lojtar tilë, që sa po ka fitu championsin, këto futbolista janë shpirti skuadrës. Normalisht e nuk dorzohet dherë në minutën e fundit, sepse Reali Madridit nuk dorzohet dherë në minutën e fundit. A i ka nërtu atë mentalitet që beson që në një moment, në atë moment ajo është në gjenje me fitu neshin vetëm. Dhe menoj që Anglia ka pas fatin që ka këto futbolista për ty në niveleve që e kanë qu dherë në finale. Por tani pritet diçka ma shumë se vetëm një futbolist, sepse me përgatit një neshje të përmasave tila, një finale kaqë të male, është një energji e jashtë zakonçme. Dhe më hënë këtu skuadrat për të shikojmë sot janë rritë shumë në nivelin taktik. Futbolistat nuk gjenë ma hapsirët si dikur që ka pas shumë raste, për të shikoni nuk ka pothuajse as edhe një gol me goditje dënimit. Nuk majmen nuk ka le specialistat të jashtë zakonçme sepse edhe aty janë organizu shumë mirë skuadrat mos me pësu gola në goditje dënimit. Por është një neshje që do të managjohen nervat, do të managjohet gjithë situatë me shkallën profesionale matë male. Këto futbolista janë gjithë futbolistat niveleve të nalta. Kuptonë, futboli anglezë është futboli më i zhvillum dhe më i kërkum në botë. Por, shkolla spanjale e futbolit mendoj që është shkolla ma efikasë, është shkolla me treningun matë mirë, është shkolla që e ka vërtetu që është të rritë shumë në raport me shumë skuadra tjera të nivellit evropian. Ka me kanë një neshje e luftume, sepse është në pytje dhe gjenja fizike e gjithë futbolistave. Sigurisht që energjit duhen nështëta me kaluallë në shtesë edhe për gjujtjen e penaltive, por këtë herë, anglesë si rallë herë, nuk e kanë matë e protagonizmin me kënë, ne jena matë mirë. Janë matë qetë, janë ma me kam në tokë, janë matë tërhekun në deklaratat parakoshme. Dhe nështë ta kjo me kam i shërby për mirë rezultatit të neshës. Bushi, e përmëndi pak Koli dhe tha që besoj që të ambyllin brënda 90 minuta është duke mos shkuar në penalti. Ne folim për gjitha penaltit e humbora, po në këtë Europian shojmë që tek penaltit ata po fitojnë. Një, ta një rastin të Zvicrën, po si do që tjetë, ne poshojmë gjitha këto shenjat e fatit. Unë them që me Zvicrën ishin perfekt, edhe ai trajnimi që kanë bëri, kanë ndihmuar shumë. Unë mendoj nga trajnimi vinë dhe rezultatet. Ata janë trajnuar për penalti, mendoj që mund të janë trajnuar nga ky profesor edhe, që i profesori frymarjes, se Rudi di më mirë këto, se është me shkolle dhe të frymarjen, dhe këto nxjerrjet kështu, do më thënë emocionale, dhe mendoj që i ka bërë punë, sepse gjujtet ishin ajtë qetë, ajtë perfekt, ajtë mira, se këshin pa njërë Anglina shumë. Dhe tani armën më të fort, Anglia me Spanjën ka penaltit, mendojnë, sepse lojë nuk e ka. Tani Spanja ka presion. Ka presion, sepse gjithë thënë do fitoj Spanja, kuptonë. Anglia nuk e ka i fa presioni, pa tjetë që e ka dhe presionin brënda saj, sepse është Anglia dhe duhet a marri kampionatin njerë. Unë mendoj që Anglia është do të që e ke penaltit, nuk janë me të gjitha koli, që ose që një penaltit, sepse dhe atë që tha Rudi, për Bellingham-i ka qenë nga lojtarët më dobët anglisë. Përveç se golit që ka bërë neshe me Rafishat, me Slovakin, Angliat, lojtarët më të mirë që i ka pasë në kampionat, atë që tha Rudi që kanë qenë Champions, ka fitu Champions, i ka më dobët. Lojtarën e Premier League-ës që nga marë Premier League-ën e ka më dobët, atë Foden, Bellingham-i ka lojtarët dobët që s'kanë bërë diferencë në fushë. Asë me Hollandë nuk e në bërë, asë me asë i neshe tjetë.
do mundohen të lejnë pak hapësira Spanjës, do mundohen të vënojnë lojën, sepse Spanja është shumë ekip i fortë. Spanja po të futi përfund, po të futi në dalën e saj, jo Anglia që të përball, po e ka shumë të vështirë. Kështu që unë mendoj që Anglia do jetë atë që tha Rudi, të menaxhim nervash, menaxhim loje, minutash, sekondash. Kadrien, ndërkohë, përpara penaltive kemi mësuar që tek skuadra angleze është një guru që i frymëzon edhe i qetëson se si ata duhet të jenë përpara portës. Anglinë si e ke parë deri tani? E shes si favorite? Sigurisht që Anglia ka një cilësi të jashtëzakonshme individuale edhe si kombëtare dim që është, po deri më tani nuk është që ka të regu diçka ndonjë lojë cilësore me të bindë, por në anën tjetër e kemi edhe një Spanjë e cila ka qenë pamposhtur deri më tani. Por të e pas parasysh në ndeshjen e fundit, Anglia disi u ringjallë ndeshjen ndaj Holandës, ashtu duket që do tjetë e paparashikushme, mund nga befasoj në finale. Por mendoj që matë që u pa diri me tani, mendoj që Spanja është favoriti kryesor për ta fituar kampionatin evropian, edhe pse njëhet Spanja historikisht që është një orë për kampionate evropiane dhe ka tre tituj. E drejtë. Kështu që po presim Spanja. Të shohim! Genti, po, ne po flasim për fatin këtu. Po pra kemi folur shumë për shenjat për... A ka vërtet ka shumë shenjë destini në skuadrën anglisë? Po flasim shumë për yjet rreshtuar në qiell, po ndoshta janë rreshtuar për Spanjën. Jo, e di çfarë mendoj unë, Jo, sigurisht, sepse nuk e përcakton dot. Po, pra, ndoshta Spanja duhet kalonte këtë rrugën e zjarrit, gjithë to sfilite se thon pas tuhis vjen gjithmonë dielli. Po. Anglia ka pas diell deri tash. Leça thoni ju ke kronika, me thon drejt Anglia ka pas diell, e ka pas rrugën asfalt. Tësh, po, e vërtet se pra, ka qenë gjithë një situatë. Ka kalu Spanja dhe ndoshta Spanja për këtë stuhi ish përblet në fund, se kështu ndodh përgjithsisht. Pas stuhi e vjen dielli. Dhe se Spanja hoqi Gjermaninë, hoqi Francën dhe sot nëse do ishin bar po ban finale, un do dyshoja shumë nëse Spanja do të merrte kampionatin po të ishte me Gjermaninë. Përveç asaj penaltie të marrë me dohon, beteja ishte ka qenë shumë e fortë, ka qenë deri në gramat e fundit. Po. Kështu që kjo rruga asfalt që ka pas Anglia mund t'i kthehet, se thot fati, deri këtu të kisha vla, je shumë një gjysmë finale, prit kampionatin tjetër, ke që nga 66-a që pret mos u mërzit, ç'të kushton se pret 100 vjet tjerë. Por... Jeri, se ne po flasim për Spanjën, po unë personalisht mendoj që deri tani Spanja ka hecur kështu në mënyrë të përkryer pa fatin. Po nëse nesër do të ndërhyj fati, tek Spanja ka përqenë në të kundërt. Unë besoj shumë që unë besoj tek futbolli njëherë si në primarin e të gjithës neve do kemi mundësinë që të shohim një finale, shpresoj shumë që të jetë një finale e bukur edhe që Anglia vërtet të luajë mirë që ti kundërpërgjigjesh Spanjës me atë energjinë që Spanja e ka edhe neve të mund të shijojmë të gjithë një finale fantastike se janë 90 minuta adrenalinë që nuk kthehen më. Kjo për të filluar. Sa po hynim në studio po lexoja pak këto lajme, unë jam shumë fan se sportit në përgjithësi edhe Carlos Alcaraz që është një nga tenistët pothuajse më të mirë të botës tani momentalisht kaloi për finalen e të dielës në Wimbledon. Edhe një nga deklaratat që kishte bërë sepse i kishin fishkëllyer në stadium edhe i kishin si më thënë, duke qenë spanjoll, me qenë se Anglia, finalja, dhe ishte përgjigjur që Spanja ka një ditë shumë të mrekullueshme për të pritur në të dielën. Kështu që mund tjetë ky shpirti kaq i madh që kanë ata për kundrejt sporteve dhe kultura që kanë, edhe shkolla që kanë, pra i rrisin, mjafton të shohësh rastin e Jamalit, i rrisin me atë lloj kulture dhe me atë lloj dashurie për sportin. Dhe kjo vjen një moment që duhet të ketë një përfitim edhe të gjithë ta gëzojnë këtë lloj energjie. Kështu besoj se Spanja nesër të dielën do ta ketë fatin e vetes sepse ka shumë punë nga mbrapa. Ka shumë punë. Marina, më shtoj diçka? Po, patjetër. Fatikisht, edhe It's Coming Home më duket pak arrogante. Pse? Po sepse nuk është se kupën e kanë shpik ta dhe ju ka humbur për Europë, ka majtë Spanja, Italia dhe po ju kthehet në shtëpi. Por kanë shpikur futbollin, a? Kjo hajçi kishim se historianët e kanë shpik Skocezët, okej, po flasim jo, i shumorët. Jo, po ka një ide që e kanë shpikur dhe Aztekët edhe Kinezët, nuk është dyshim. Po kjo It's Coming Home, nuk është se e kanë prodhu këto kupën, ja kanë fitu shtetet tjere të gjithë dhe për u kthejet në shpi. Këpëton, këto, më duket pak arrogant, kjo It's Coming Home. Unë për ekipin jam dakord. Rudi, që ka ndryshuar kjo Angli nga mënyra e lojës?
Në vitë? Po, shiko, këta janë mundu shumë me Southgate për me nërshu futbolin, me nërtu, dhe më hanë me pasime nga mrapa. Dhe ja kanë dalë dhe një farmë njërët. Po, prap, anglesë nuk arrinë kur me kenë në nivellet e skuadrave prejane evropiane në aspektin e kreativitetit. I mungon prap kreativiteti. Ato gjithmonë mundohen prap me fut lojen fizike, do më hanë me bazu lojen të kloja fizike. I mungon edhe Foden, po ta shikosh e kanë nërshu, e kanë fut pak si matë që nëror me pas hapsina, me godit nga distanca, por nuk po funksionon. Nështë ta funksionon mirë Foden me Guardiolen, me mënyrën se si funksionon, por Guardiole e Spanjol, e mënyrën se si interpreton pra këto trajnerat, si Guardiola, futbolin, o shumë shtirë, se ato janë shumë natyrshëm në lëvizjet që bajnë. Po të shikosh Spanjol, nuk janë të sforcum, Anglez janë të sforcum. Po të shikosh si e fillojnë lojen Spanjol me lëvizjet e tyne, me koordinimin, me nërshimin e aksioneve, ato janë shumë natyrshëm, shumë të lirshëm, janë shumë natural. Pusë Anglez janë prejtë me sforco, sepse nuk e kanë në genetiken e tyne, në genin e tyne lojen me pasime, por e bajnë sepse vetë futbolin modern ka ardhi t'il, vetë klubet Angleze që drejtohen me të njëra t'huj, dhe më hanë losin futbolin e bukur, futbolin e kanë gërshetu, dhe më hanë lojen agresive të Anglezve me bukurin, me kreativitetin e latinve si janë spanyol dhe italian. Por, unë i shikoj që janë inferior në raport me Spanjën, sepse vetë këto futbolista kanë mësu shumë prej skuadrave spanjole, prej futbolit spanjol, dhe sigurisht që Spanja, për mendimin tim, nuk ka me pas presion. Albani tha ka me pas presion, por Spanja është një skuadër që ka besim të vedja, e din se janë zot me interpretu futbolin ashtu si që interpretojnë, e din që janë superior me gjdo kundërshtar, kanë eliminu dy kundërshtar direkt shumë të fort, dhe me Anglisë ato do të ta përgatisin neshen për ta fitu. Sigurisht që ka me ken, si menoj që gjenja fizike e tyne nuk e dija ka me kenë maksimale, se këtu bëhet fjallë si kanë me fjetë shtunën futbolistat. Pritë, do e diskutojmë, kemi edhe mënyrën e tyre se si po përgatitën, se si është regjimi, se si zgjohen, si relaksojnë, kemi një kronikë speciale për këtë. Kështu që do të shohim njërë pasaj, unë tani duat të shohim së bashku Genti, një tifoz Anglisë, se si e ka parashikuar e do të fitoj apo e Anglia, shini pak është spektakolare. Shini pak. Mundësit e fitores të Anglisë. Mundësit e fitores së Anglisë. Genti, komentoj e pak. Vazhdon. Pra sa shanse ka? Okej. Provon prap. Dhe tani duhet që topi të futet në gotë. Me gjithë të gota, 100 gota, pa tjetër që po. Dhe si që shikoni, nuk keni jo. Pra me çduken bathët edhe po të kishte vënë 1000 gota, prap. Shiza bukur, unë folem për gjitha shenjat, ai na i rrezoi të gjitha. Unë besoj shumë ke rezultati final i një eventi artistik, teatror, balet, që është arktimi i një publiku. Dhe realisht me thon drejtën, edhe pse jam pak i mërzit sepse kanë mund Gjermanin, Spanja na ka arktu shumë këtë kampionat. Ashtu, ka pra rezultati final, përveç lekve, reklamave, publicitet, rezultati final është për ato 100.000 spektatorë që janë stadium, dhe ato miliona që i shojnë, qindra milion euro. Pra, Spanja ka këtë mbështetje pikërisht sepse ka dhuru një kampionat europian të jashtëzakonshëm. Ka dhënë spektakël, ka dhënë energji, ka dhënë pasion, dhe kanë mbështypjen që thellë, shumica e njerëzve në Europë kanë mbështetje për Spanjën. Dhe për Spanjën do flasim më një herë në bllokun e dytë, pas publicitetit. Rikthehemi në studion e kampionëve dhe tani me njëherë vëmendja jonë do të shkojë tek Spanja. Shohim kronikën e përgatitur për Spanjën. Bushi, a ndihmon fati gjithnjë më të mirët edhe në futboll? Jo. Jo. Si? Në vazhdimësi po, po për një ndeshje jo. Në kuptimin atë, më thonë që patjetër që në që se punon fort, e je më i mirë se tjetë, dhe je më i përkushtuar, a i mund të rafi një herë, po ti do të rafësh 10 herë jeshtë. Kurse këtë ratë, mendoj që është një finale dhe mund ndodhë gjithë shka. Kupno, në Anglia, do mund të përgatitit aq mirë, sa që do t'i hapi shumë probleme Spanjës. Dhe Spanja,
që trafi Anglinë në një finale duhet djersitit, do më thonë, njërë zakonisë shumë. Mm. Thonë, sepse, pa tjetër që Spanja është e favorizuar me... Për Moratën e kishe, do më thonë... Po, një nga temat e prekura ka qenë dhe Morata që tim tani si ka hecur, është kritikuar shumë. A jo, mund tjetë pikërisht kjo ndeshje që ka për të ndryshuar dhe historia për të? Mendoj që Morata nuk është nga ata lojtarë që ka bërë shumë emër në futbollin evropian. Mm-hmm. Ka qenë gjithmonë ato nivele, domethënë mbi mesataren, hase do kapi, domethënë në ato nivelin e lartë se ka kapur kur. Kudo që ka vajtur, ka pas probleme. Ka Atletico Madrid, ke Juventus, ke Reali, nuk ka qenë ai sulmues që trajnerët e donin me çdo emos. Kurse ke Spanja, mendoj që ka gjetur veten sepse aty është në një grup që është rritur me ta, ka jetuar me ta, domethënë kanë luajtur gjithkohës bashkë dhe sikur e shoh më ndryshe tek Spanja sesa nëpër ekipet e klubeve. Është më kërkus, e bën dhe fazën mbrojtje mirë, por ne sulmues që të mendosh që Morata mund zgjidhë diçka, nuk mendoj. Më shumë kam besim ke Jamal, dhe ke Williams, se sa ke Morata. Ruti, si e shek të Spanjë? Shikon, qo se ka një lojtar që Spanjës nuk i bën punë, ashtu me modelin loj është për mua Morata. Mm-hmm. Por me informacionet që kam unë, Morata është një djalë që çdo trajner do ta kishte pas nevojë në skuadër. Është një profesionist i niveleve të tjera zakonshme. Sigurisht që nuk është në nivelet e Raul Gonzalez e Fernando Torres, por është një lojtar për skuadrën dhe normalisht energjia e tij në skuadër i shërben shumë skuadrës. Por po ta shikosh aty Spanja në rolin e qendrës së musit nuk ka lojtar të niveleve të larta, po. Nuk është një sulmues i niveleve dikurshme. Po si që thash, është lojtar që e ndihmon shumë grupi, sepse po, kjo... Po, e luan mirë rolin e liderit, Morata? Mendoj që edhe rolin, pavarësisht se jepet ushqyeriti i kapitenit, po vetë personaliteti i ti mu mduket si nuk është më tepër, mu mduket Rodri, një lider i vërtet, sepse ai ka një lloj personalitetit dhe një mënyrën se si e komandon lojen, ai është lider i vërtet i spanjolëve. Por në përgjithësi po ta shikosh Spanjën, këtë Spanjë, nuk është Spanja e yjeve të mëlloja, nuk ka Puyol, nuk ka Xavi, Iniesta, Raul Gonzalez, është një skuadër normalisht me djem të ri që në të ardhmen jam i sigurt që mund bëhen super yje. Po ato akoma janë në ato nivele që po rriten, sepse janë shumë të ri, Jamal mund bëhet ndoshta futbollisti më i mirë i kontinentit, por në to momente janë djem të ri. Mungon edhe Gavi që është një super talent gjithashtu. Është një Spanjë që lun me djem të ri. Ka një lloj besimit në vetvete, sepse vetë shkolla aty në ABC ato e kanë mësuar puro futboll. Është një Spanjë që normalisht është e bukur, i shijon gjithkujt, edhe mos ti jesh tifoz i spanjolëve me lojën që bëjnë, mënyrën se si interpretojnë, ato të bëjnë me kenë me to. Gjafa, Morata, nuk të duket e çuditshme që ka kaq shumë kritika? Shikon, nuk më duket e çuditshme. Se vin gjithë këto. Jo, nuk më duket e çuditshme se vjen pikërisht nga kjo që u tha tani nga Vata dhe nga Bushi që është një lojtar që pritej shumë në momentin që u shfaq tek Real Madridit, ishte premtues, por që asnjëherë nuk e bëri atë hapin cilësor që u pritej nga cilëtitë që kishte ky lojtar. Ka lëvizur shumë nëpër klubet më të rëndësishme të Europës dhe fakti që në asnjë klub nuk është stabilizuar dhe vazhdon të lëvizë, tregon që edhe ai nuk është stabilizuar në atë që pritej në talentin e tij. Kështu që është me të vërtetë që është një pikë që stonon disi tek formacioni i Spanjës, saqë më tepër merr merita si pjesa sakrifikuese e skuadrës, si pjesë që vjen ndihmon në fazën defensive sesa ai lojtari që jep pikërisht atë numrin 9 apo atë zgjidhjen e golave në momentet caktuara. Kështu që prandaj te Spanja i zgjidh me dy lojtarë të kraut apo me mesfushorët nga portë sepse nuk e ka dhe e shfrytëzon më tepër për të krijuar hapësira sepse për të marrë më të mirën këtë paraportës. Koli, po në skuadrë si ndikon faktori i Moratës, kjo situatë? Atëre, Morata është një nga lojtarët, siç e tha dhe Rudi, që çdo lloj trajneri e don në skuadër, sepse unë nuk e kuptoj edhe shtypin spanjoll që vërtet e sulmojnë, pa është një lojtar që këtë vit për shkak ka bën 19 gola. Do të thonë, një lojtar që të bën 19 gola nuk është që i gjep për ditë. Por ai nuk ka feeling me Spanjën, biles para ca ditës la Gazzetta dello Sport nxori një intervistë të tillë që ai thoshte që unë në ADU-n tim nuk më trajtojnë mirë dhe preferoj të ikit luaj në një vend tjetër.
Por si lojtar ne shohim sepse Spanja shumë sfushor, spanjoll bëjnë gola. Kush e shef futbollin çik me syrin e teknikut, e shef që ai bën një lojë që ai krijon gjithmonë spacio në zonën e 16 metrave, të rreq mbrojtësi, domethënë del jashtë zonës që bëhet inserimenti i këtyre mesfushore, domethënë ai për ekipin është shumë i dobishëm. Pastaj në Spanjë janë mësuar me Cristiano Ronaldo, Fernando Torres, Raul, e tjerë, me Zidane, domethënë duan të shohin gjithmonë spektakël. Por është një lojtar që ne diskutojmë, ai rrogën e ka te 6 milion, 7 milion euro në vit. Domethënë nuk është në një dosido. Edhe për mendimin tim, te zgjedhja që mendoj se u ka arrit marrveshja, domethënë ai është pranë kalimit te Milani. Dhe për mendimin tim ai në Itali gjen edhe atë djesin, ngrohtësinë. Atë që mungon në Spanjë. Bashortën e ka italiane, domethënë Italia është si toka tit e dytë, domethënë ai vjen gjithë qetë plyn Itali. Bushi edhe Vata, ju vetë keni luajtur dhe nuk e di, keni qenë ndonjëherë në një situatë të ngjashme, pra ndonjëherë të kritikuar mbase nga mediat ose qoftë edhe me ndonjë nga shokët e skuadrës. Si ndikon kjo tek një lojtar? Tek ne kam i zotëri gjithmonë harmonia në skuadrë. Bushi ka kënë shoglome dhe jemi, për shemull, kena pas momente, sigurisht, si qka gjithë kush, për në përgjësin e kena kënë, kena pas harmoni si grup, kena pas... Po, si pas opinionit tëndë, kjo gjëja demoralizon apo e forcon më tepër një lojtar? Konkretisht Moratën. Unë mendoj që Morata është i respektum tek Spanja, sepse bën shumë punë për skuadën. Atë që thotë Sokoli e krijon hapësina për lojtar tjerë, tërhek kundërshtarin në disa zona që janë të nevojshme me kriju ato gjepat e skuadë për lojtar tjerë me dalë marrë pa shpinët. Është lojtar që bën punë, nuk është lojtar spektakular, nuk shënon gola, edhe kur shënon gola aty afër 5 metrëshit, do më honë është tipin Zagit, por nuk është gol shënus i niveleve botnore. Por me këte modulloje që ka Spanja, do më hanë, Spanja ka dalë efikase, nuk është që Morata nuk doli golshënuesi më i mirë Evropianit, por në qoftë se Spanja fiton Evropianin, e ka fitu Franca me Giroud, por Giroud ka kënë shumë efikas, ka fitu botnorin duket me Giroud. Pak u ditur asë njëherë portën. Edhe Giroud ka kënë shumë efikas për këto arsys, për është një lojtar që kundërshtarin e tërhek në ato zona, dhe kryon hapsina për lojtar tjerë që janë gjendje me shku me damtu kundërshtarin. Mendoj që nuk mundet mu kritiku Morata, sepse Spanja është duke ba mirë. Edhe Spanja ka bë atë futbol që normalisht gjithë e kena pëlqy. Mu kritiku një individ është disi unfair, si thosh, nuk është e nërshme. Se ne folëm për cilësi individuale për Moratën. Urdhëro? Pra cilësi individuale, thamë që nuk mund t'i ketë si të Cristianos dhe si të Mesit, se u priste nga i. Po për t'i shërbyr ekipit, a i është në top, sepse një Spanjë që është në finale dhe Morata ka luajtur gjithë neshit, të regon që është mirë, sepse ti s'mund t'a fitosh, nuk mund t'shkosh në finale me 10 vetë. Dhe aji, taktikisht, aji mund t'jetë për një, për specialistët e futbolit, aji është fantastik. Për një tifoz, nuk e kupton atë në lojë. Dhe me thënë, se si kur të rikjit aji, kur futet kjo tjetëri, pra duke si kur s'bën gjë. Pra ndaj dhe është në ato nivele, se së shkollaj të lush me Spanjën në formacion. Lila, blen për të vlerësuar fakti i trajnerit De La Fuente, ka mbyllur veshët, ndaj kritikave, ndaj Moratës, dhe ka graduar si kapiten. U mendoj që këtu është dhe kontradikta e debatit që bëhet. Pra, Morata është lojtar i kritikuar i debatuar, në të njëjtën kohë është kapiteni i Spanjës. Këto në një farë mënyrë e kundërshtojnë njëra tjetrën dhe zhvlerësojnë debatin. Sigurisht që nuk është vetëm besimi që ka trajneri, pra besimi duhet gjej pika mbështetje të një lojtarë, se nuk mund bësh kapiten skuadre një që ngroh stolin gjatë gjithë kohës. Që ishë Morata sigurisht e ka... Po kam përshtypjen, nështë që është e gabuar, po është... Më duke sigur ka dhe një loj, pak loj marketingu të kjo. E beson? Po sepse faktet pra e kundërshtojnë, është kapiteni e ekipit, është lojtar i mirë paguar, tha zotëria, ka luajtur në skuadrat më të mira të Evropës, sigurisht nuk ka zënë vend aq sa duhet dhe sa kohë duhet, po me gjithatë
Morata është një emër edhe për sportdashësit e thekur që pra nuk janë ekspert, por pëlqen futbollin spektakolar, është një emër që tingëllon, pra nuk është një emër që thua kush është ky Morata. Që gjitha këto më duket sikur ka një lojë aty ndoshta i pëlqen të bëj pak viktimën. Spanja e gjitha për mua është pak lojë marketingu Spanja. Ky enamorimi i vazhduar Spanja, u e shoh në studio dhe gjithkund Spanja, s'ka si Spanja, se Spanja. Se po tjet, po kthehem prapë te Gjermania, tek aty ku mundem. Se nuk është, nuk ishte Spanja ekip më i mirë se Gjermania, me thënë drejtën. As lojtar kok më kok, dhe as si skuadër. Pati fat Spanja? Fat. Fat edhe pak ndim... Pati fat, se mos ishte ajo penaltia? Pak ndim arbitrash. Do më duhet vetëm pak minuta që t'ju shpjegoj pse gjithë kjo historia e Moratës që vjen nga përkënaqësitë e të gjithë futbollistëve spanjoll përkundrejt blerjeve të emrave të mëdhenj në ekipet e mëdhenj të Spanjës, siç kanë qenë gjithmonë Real Madridi dhe Barcelona. Pra ka qenë shumë e debatuar që shkollat nxirrnin futbollista shumë të mirë spanjoll dhe pastaj prap klubet e mëdhaja preferonin që të blenin emra të mëdhenj, siç kanë qenë emrat i dim shumë mirë se kush ka qenë për ekipet e mëdhaja, qoftë në Real, qoftë në Barcelona. Dhe ky pozicionim i Moratës vjen pikërisht nga ky lloj mentaliteti që ata asnjëherë nuk janë trajtuar apo nuk janë vlerësuar ashtu siç duheshin në për ekipet ku kanë luajtur. Dhe thotë, nëse unë dal jashtë, do të jem më i mirë dhe do vlerësohem më shumë. Kjo ka qenë një nga debatet më të forta, mbaj mend, për shumë vitesh në Spanjë. Nga ana tjetër, duke i dhënë Spanjës këtë hapësirën, Spanja ka ekip, nuk ka emra, po ka ekip. Çka do të thotë që ka arritur me këtë frym që pikërisht kanë vlerësuar dhe kanë ushqyer për gjithë këto vite. Dhe kjo është taktika e De La Fuentes që sido që të vi puna, Spanja është më e rëndësishmja. Po, Rudi. Po të shikosh Spanjën, nuk ka sulmus më të mirë se Morata Spanja. Po të shikosh gjithë klubet, Real Madridit, Barcelona, nuk është se përpërlojnë numër 9. Nuk ka ma Raul Gonzal, nuk ka David Silva, nuk ka Fernando Torres. Pra këto futbolista, normalisht janë futbolista shumë të rëndësishëm, klubet më të mëdha investojnë tek produkti më i mirë që ka bota. Edhe sigurisht që është shumë e vështirë për produkt për një nënç me shku me bë diferencën tek Real Madridit. Kështu që unë mendoj që ky është futbollisti më i mirë i këtij pozicioni për këtë numër që ato kanë nevojë. Edhe është lojtari i Atletikos Madridit dhe gjithë lëvizjet që ka bë, ky nuk i ka bën në klube niveleve të Europa League, i ka bë gjithë niveleve të Champions League. Kështu që si futbolist është shumë i vlefshëm për skuadrën, por nuk është spektakular, si që kanë kalumen, por spektaklin e banë lojtarë tjerë. Kështu që Spanja është efikase dhe këtu marën debati dhe nuk duhet të egzistojnë edhe kritika. Bushi, duhet dhe një koment të shkurtër për trajnerin De La Fuente, për gjitha kritikat, për gjitha vendimet që ka marrë të pak kontestueshme tashmë dhe kanë qenë efektive. Qa kanë qenë? Efektive. Të kujtojt për gjithë kritikat që ka pasur për De La Fuente? Më kujtojt, për nga që kemi... Lojtarët? Jo, nga që kemi folë shumë për De La Fuente, me ndoj që, më thënë dhe përsërisme ato, po De La Fuente tani kritikë, aji e njefë në 10 vjetët e fundit, si e njefë De La Fuente ekipin komtarë Smajës, nuk e njefë njëri, se ka 10 vjetë në federatë, dhe 10 vjetë që ka punu me unën të metën, ka darë kampion me unën të metën, kampion me ujës e njëshin. Dhe i një flujtarë, dhe më thënë, karakterin e tyre si fmi, se kjo është shumë gjerë rëndësishme. Dhe aji e ditë si do t'i silët Moratës, si do t'i silët Lamalit, Jamalit, pra si do t'i flasit, sepse në momentin që ti e rritat të vetë, ti e ditë karakterin atit, kërse trajnerët e tjerë, kur shkojnë në ekipe, kanë vështirë sa të marri qa karakteri, se karakteret janë ndryshme dhe janë shumë të rëndësishme në ekip, që ti t'kesh një harmoni grupit mi. Kërsa i këtë se ka problem fare, ka shumë thjesht. Unë besoj që ka vajtë me gjithë stafin e ti lartë që ka pas nga Uizet e Njëshi, ka vajtë lartë dhe e ka më të thjesht dhe aji merë vendimet e duhura, me ndojëm, pastaj futboli është dhe që është i fatë, këpër në s'mun delë, po si do që dali, aji është një trener fantastik, një trener i qetë, i përullur, i mirë, duke që ekipi luan për atë i sielë që e pamë dhe me si të vion si ju përqafua aty, pavarësirë se e rafi, pra, këshulloj tipi është e, dorën të tje, ka krau tjere të refandet, dhe më thënë, është një tip
që do ketë sukses, mendojnë se të arenë, pavarësisht se nuk ka pas asnjë klub. Dhe nuk ka qenë suksesshëm në klub. Ka pas sa klubet vogla me sa di unë, Kori mund të ndihmoj, por nuk ka qenë suksesshëm. Po ka dalë kampion me 11 metra në Europë, kampion me 21, që këto janë kompeticione që ndeshje teke, pra ndeshje grupi dhe ai e ka eksperiencën se është njësoj, si të kesh një grup ke 21 dhe një grup ke kampionat evropian, po thjesht kundërshtatet janë njësoj, vetëm se bën diferencën moshë, kështu që ai e di si duhet sillet në këtë lloj situate. Më fal gjithë, të duket si më bër pak shumë serioz sot? Jo, s'pak, Bushi është gjithmonë interesant për të dëgjuar. Jo, thash serioz. Jo, Marina nuk je mirë, Marina. Çiko, Marina, nga që unë merrem gjithkohon me humor, unë kënaqem më shumë se ju për këto gjëra serioze, se ju jeni serioz gjithkohon, doni të kënaqeni me humor, është çështje gustash. Unë shkreta i provova të dyja. Qa do flasim? Gjeci, si të... E shiko, me që s'kemi folur, të flasim për Spanjën. Më t'i gjo. Jam shumë kuriozë të di, po atmosfera në Kosovë si ishte për kampionatin? Tifozëria më te për nga anonte? Se ne këtu kemi një rënditje, Italia në vendin e parë, si tifozëri. Pas taj, Gjermania? Si e përcaktu të më Marina? Italia në vend parë, si e përcaktu të mëse? Sigurisht që tifozëria... Lena, të do të mos më kontestoni, kështu e mendoj, nuk është. Italia mund të ketë tifoz për darë, po tifozëri si çka Shkodra për Gjermaninë, që është një qytet i tërë, nuk e ka Italia. Pra Shkodra është një qytet i tërë, ku fiton Gjermania në Shkodër festohet. Po mirë, po flasë për gjithë Shqiprinë, pëse po kontestoni këtë gjithë? Përveç Shqipërisë e cila tek ne zë një vënd veçanë zemrën tonë. Jo, stash për të. Po si e nëzorët këtë italianët kanë të vënd parë në habitët. Homo Lela, jeni dakord apo kundra? Po Gjafa? Italia është kështë sa doli në Europë, janë të pakën... Kushtë e di sa zjedhës ka umbur? Duhet e para në Shqipëri, duhet e duhet para. Kushtë e di sa vota ka umbur? Këtëri e si është atë? Marina, pa tjetër që pjesa me madhe të fosë dhe ka qene për kruajët të Shqipërisë, ku e dim pra që Shqipëria ka pas një paracitje fantastike, edhe marë parasysh që grupin me të cilën dodej, edhe pse nuk ishëm fatë në do shtatë e cimtutje, por prapë se prapë tifozëria me madhe mbetet në të njëherë që ka pasë Shqipëria. Po tani me kojanë, në Spanjën apo me Argentinë? Tani sigurisht për futbolin e bukur që po zhvillon në Spanja, por kemi pasur edhe Gjermania, ka premtu shumë, ka bërë një lojë mjaftë njëtos dhe kështu që edhe për Gjermaninë, por tashtë mbetet Spanja. E kemi edhe një pjesë tjetër të Anglisë, por dominus në Spanja. U knaqe, shqyqyrë, shqyeda një pamje, së është për ty, për lojtarin tënd të preferuar. A i cili u shjetë me Oriz dhe Kikirika. E kishte gatim tradicional të gjyshës. Po, të Guinness, e vërtet. Oriz dhe Kikirik, shje pa. Kur ka qeni vogël, nuk e di së është ka që vogël, sa që nuk besoj që do... Qfar emocioni ka në fytyra i? Dëmon, a i po jeton magjin, a i është akoma në magji. Dhe shje pa, ka sajnë në fushën e lojës. E ka kundështar. Kupan e ka kundështar në fush. Kjo është... Shiko, e di pse e kuptoj që apokalon a i? Qfar? E krasoj me vetën. Kur unë kam ardhur në Akademinë e Arteve, Kastrio Qaushi, Petrit Malaj, Elvira Diamanti, për mu kanë qënë këta yjet e Barcelonës Madridit, Real Madridit. Pra unë i shifësha ato si, tani unë i kam kolegë, pra unë luaj me ta në skenë. E kuptojnë, pra unë e kuptoj shumë mirë qandjesi e ka ideali. Pra është një emocion shumë i veçanë që ti i shef këto nga poshtë, edhe sot i shoh nga poshtë, sepse ato janë korifen, janë që unë i dashuroj, i adhuroj. Në shohë profesor Timo Flokon, që unë e shikoj vetëm në ekran, tash i e kam mikë, e takoj, i pi kafe me të, pra kjo është, e kupton që apo kalon e ideal, pra i ka parë këto superstar. Kështu e kam pasur dhonë me ty, Genti. Falim ti. Sigurisht, sigurisht e kishe në aspektin që unë i vogël të shikoj aty, një dit do jem në skejnë me Marinën. Por, ne e kemi njësër të dy njësoj, nëse se di. Që ti smi i dhe sytë mua, se keni qenë juve njerë një kohë. Nuk e di për qëfar për ju dhe po fletë. Por nuk është të ka ikur kjo kylloj dëniri. Nuk e di për qëfar për ju dhe po fletë. Kur e ke njësër, kur ke qenë qënak i vogël? Kur kam qenë djali vogël? Po. Në qëfar program jemi për plasëm këtë? Se nuk bajtë... Tu për plasëm e këtu. Në regull, ne kemi përgatitur një formacion i pari që e ka përgatitur formacionin më të mirë të lojtarëve të marrë nga të dyja skuadrat është Bushi. Ky është formacioni i Bushit. Bushi, na e komento pak lutëm? E ke dhe këtu në led nëse mund të shtasho. 4-3-3. Ke zjedhur Hopkins si qëndër sulmues, të? Pa. Betëm për golin e ke zjedhur, apo jo? Jo, për që golin e këna pa në Premier League, e ishtë fantastike. Folim dhe direktu për ata, i përshtatit tjiloj formacioni, me duen. Se është formacion që lujnë shpet, po do doja...
edhe 4-2-3-1 mund të kaloni mol më mbrapa Watkins, sepse i kemi shumë të shpejt krahët. Ky Walker e merr krahun, ja malin krahët mbi shpejt, mund dalin mbi pozicione, pra mund bëj një dyshe shumë bukur. Po dyshimet ku i patë, dyshimet më të mëdha? Dyshimet i kisha ke Rodri, sepse ishte edhe një tjetër aty që ishte po defensiv, s'mbahet më tani çaj i thash Kristos. Rice. Okay. Po, ishte Rice dhe unë bënde shumë, pra Rodri edhe Rice është lojtar që e mban ekipin në ekuilibër, pra nuk shkon shumë as para, është gjithkohës në ekuilibër. Edhe Rodri pak a shumë ashtu dhe largova Rice, futa Olmos sepse është lojtar që shpon më sipër. Edhe është në form, pra. Komendon që Saka është më mirë se Williams? Saka? Saka është i pap, ai është më i miri. Ka Anglia, ai është mos kishte Anglia Saka, Anglia nuk do ishte këtu sot. Anglia çdo top do të shkojë ke Saka, domethënë një person që ndjen një që aman në shpëto, kupton, dhe gjithë ekipi përqendrohet tek ai sepse të tjerët janë dobët. Po unë mendoj që kanë futur gjë, trajnerët e kombëtarëve gjithmonë kanë diçka, pra gjithmonë duhet futet lojtari që është më në formë. Po. Sepse ti mund të jesh lojtari kombëtarës, po ti këtë muaj nuk je në formë, sepse futbollistët janë gjithmonë me forma. Edhe këta mendoj që kanë qenë lojtarët më në formë të këtij sezoni, këto dy ekipeve që ne po shohim sot këtu. Okej. Okay. Edhe Unai Simon e futa se ishte ai trajneri, ai ky portieri i Anglisë. Më pëlqen se lun me këmbë shumë, bën një gabim që edhe mund të shkojë shumë rënd, po më mirë të bëjnë 200 gjëra të bukura edhe një gjë të keqe, se është problemi është e pranueshme. Po Kukurea pse e ke zgjedhur? Kush është ai? Nga që shohë është i dëmtuar apo jo? Kukurea. Kukurea. Këtu s'po Mrojt Smajt, këtu s'po isha i sigurt tek Mrojt Smajt, ke Kukurea. Nuk më pëlqen dash shumë ai, domethënë çdo urdhë? Për një penalti tjetër. Jo, pa is Ndjo, edhe ke goli Francës, ai ishte është trupi i shkurtër, një krosim kështu parabël që ja dha Mbappé-ja, më duket mos gaboj. Ka problem për luftën në ajër, po është i mirë në daljen sulm, kam bërë një pothuajse një formacion sulmues letë. Tani dua të shoh formacionin e golit. Lutem regjia ma mundësoni, skuadra e kombinuar e Kol Haxhis. Koli ma komento pak, lutem. Atëre, portieri për mendimin tim është portieri që ka që skuadrën e vetë në finale, është një nga më të mire që unë kam pa në këtë Evropian. Pastaj, mbrojtja me qëndërmbrojtësit, Walker e Stones, edhe pse Walker është lynë me 3, kurse unë të këtë formacion e kam bo me 4. Mbrojtësit jatë. Carvajal është një nga mbrojtësit e djatë për mendimin tim, Kotë nuk ka 11 vjetë që lutë Reali Madridit. Kukurea është surpriza këti evropiani. Imagino, këtë djallë ka 8-9 ndeshje gjithsej me komtaren. Dhe ka bërë një paracitje, sigur ka 80 ndeshje me komtaren. Dhe me thënë një paracitje të papame. Stonë se pas këne të pa diskutu e shumë të dy. Po, sepse me gjithmenë mbrojtja e Anglisë është... Pastaj në mes në fuqës, Rodri, Rice, djatës e Fabian Ruiz. Po mes fushën, Akoli, nuk e ke zjedhur pak si shumë mbrojtësë? Jo, jo, nuk e mbrojtësë, se Fabian Ruiz, bogolla. Rodri dhe Rice? Normale, me ato tre që janë për para, pju Ruiz, pju Kukureja, Carvaj, që ecin në përkra, është italian kur. Duhet të blokoshi që kë... Luash me mbrojtësit të kravët lartë, po, pastaj sulmi... Unë kisha vëmbili nga Majtës e Jamal Djatës, për nejse. Kane, për menimin tim, është një garanci, sepse një lojtar që bën një media gol në ndërvite të 30-35 mesatarja, është, dhe me thënë, një garanci edhe... Se ke lënë Saka një ashtë? Po, sepse për menimin tim... Se Bush e kishët pa diskutu, e shumë a i thaj e ka si e langlin, ti e ke hequr. Si ma thëje, këtë dojtë ishe unë nga to tre për para... Jo, pasaj do të një gjëtë tjetër. Unë për kuriozitet kam shku ka pa vlerët e kartonave. Kjo një mdjeqe... Kjo Marina, kjo bo profesoresh, o geni, unë jam i sigur që këtë nuk shef, ma jo Kalifornia, këtë e ke vetëm ke futboli. E pesi thap, me mbrojt, do i kalosh mbrojtët, do i ngresh si për mbrojtët, i thap. E studio informacione të uaj, jo, i studio, jo, dhe këtë ka qëko këtu, pra, këtë ka qëko dhe ka në form. Pse të dy, për këtë që keni dhjerë, pse të dy e keni lënë Nico Williams e keni lënë jashtë? Po sepse, për menimin tim, Jamal është i pazëvëndësushëm, Kane është i pazëvëndësushëm dhe për menimin tim, Bellingham ka përfitu topin e artë dhe nuk mund të lesh jashtë i lojtarë tjilë. Edhe unë e kisha atë, do me thëndyrë, po nuk mund të lesh jashtë një si Bellingham. A i po fitoj Evropianin, është sigurë 100% që është
fituesi i Topit të Artë. Kurse përsa i përket Marinës që është bërë shumë teknike, të ndeshja parë që do lush me U21-in, premtojnë do ikim ta shofim, dhe pastaj... Dhe pastaj pim kafe me Bushin dhe ta diskutojmë kur ti je ti me U21-in, po thënë. Jo vetëm ta shikoni, por dëgjoni, unë analizën time nuk e jap kështu for free, okay? Jo vetëm ta shikoni ndeshjen me Marinën, por në fund Bushi, jo vetëm ta shikoni, por në fund pjesës parë, nëse ndjeheni keq, do ktheheni nga tribuna dhe thoni Marinës. Çfarë bëj? Dëgjoj kur jeni mirë, do ja bëj kështu kur jeni. Dua të shoh të Gjafës. Skuadrën e kombinuar të Gjafës. Këtë Gjafa kam besim që ka bëjë... Gjafa ke besim. Gjafa, ma komentot i lutëm. Kam zgjedh Pickford në port, sepse mendoj që është një portier që ka gjithmonë një stabilitet, nuk është as spektakolar, pa është nuk është një portier që çedon, është gjithmonë në një standard. Kam zgjedhur dy mbretësit e kraut, Kukurea me Walker. Walker për garancitë që jep, me shpejtësinë që ka, me forcën fizike që ka, në të dyja fazat. Dhe Kukurea me thënë drejtën, kur e mendoj ke Anglia, mendjen vinte Trippier, po që është një me këmbë djathtë që ka luajtur i majt, Shaw ka qenë i dëmtuar, kështu që zgjodha Kukurean për Europianin që përbën, dhe një qendër me Stones dhe Laporte, që janë, besoj edhe, në sinkron me njëri tjetrin. Unë kam zgjedhur skemën 4-2-3-1, me Rodrin dhe Fabian Ruiz, se mendoj që janë një dyshe perfekte, kur Rodri ndeshin me Francën, kishte kantent gjatë gjithë kohës nga mbrapa dhe nuk po kishte mundësi të luante, del Fabian Ruiz edhe merr lojën kontroll. Janë një dyshe që e plotësojnë njëri tjetrin. Kam zgjedhur nga krahët Jamal dhe Williams, se besoj që janë krahët më të mirë këtë europian dhe janë forca e Spanjës. Dhe tani du të them pse kam zgjedhur Olmon, kam zgjedhur Bellingham 10 dhe pse kam zgjedhur Olmon. Ti jesh Olmon. Në majt sulmit, nën shfalso. Sepse si Harry Kane, si Morata nuk po luajnë si qendër sulmues, po luajnë si nën shfalso. Po ta shikosh Harry Kane ndryshe nga karakteristikat e tij, të rriqet, kërkon të asistojë, të krosojë nga krahët dhe besoj që më mirë se sa Harry Kane këtë rol e bën Olmo, sepse është lojtar që kur del nga ato zona, sepse Spanja e ka aktivizuar dhe nënç edhe dhjetç nga të dyja pozicionet. Tani nga dëmtimi i Pedrit e ka si dhjetç të detyruar. Dhe Bellingham kur ka një lojtar që i liron këtë zonë, e ka treguar te Real Madridit që është lojtar që kur është brenda zonës, është gjithmonë efikas, është lojtar që di të shënoj dhe bëhet shumë i rrezikshëm. Dhe kam zgjedhur pikërisht Bellingham me Olmo lart për të bërë këto ndryshimet e formacioneve. Ke favorizuar Spanjën, ëh? 7-4. Po besoj edhe me lojën që kemi parë të tani, besoj që në letën favor Spanja del. Rudi, a ke koment? Për formacionin e kombinuar? Për desë i kanë bërë zgjedhjet specialistët, që mund të me thonë? Mund të apim tani formacionin tënë? Nuk, po ta kisha menu e kisha lanu unë formacionin tëmë. Por sigurisht që atë Watkins, ku e gjetë ti? Kja aty mrapa. Ka diskutime. Ta është më se fute me Miko, vla. A i një neshe lujti në Evropian dërë të shi. Bënë një gol. 10 minuta. 10 minuta. 8-1, 9-1. Kjo fut informacion të Evropianit. Rudi, ke Kin dhe kjo tjetëri. Kin dhe kjo Watkins. Këta dy ishin... Mendoj për shpejtësinë që ai ka, për e futa për shumë gjëra, por ai vjen nga Aston Villa, ka bërë gjëra, ka bërë 20 ca gola. Mund të pëlqej ideja e Gjafës sepse si Bellingham, si Olmo, janë të dy lojtarë që e sulmojnë domethënë zonën e 18 metrave, të dy janë lojtarë që përshtaten shumë mirë në ato zona dhe krijojnë hapësinë, dhe të dy janë më të mirë se Kane. Për mendimin tim Kane është lojtar që në raport me golin, jam dakord që garanton golin, por nërën si lunë Anglia është shumë ma efikas Saka. Pra nëna Saka duket që është lojtari ma i mirë, sepse ka një kalvizje, ka dinamizm, ka agresivitet, kur të sulmon një kuna një. Kane është tipik një nënë që i lojës të vjetër angleze, që mullon të opin mirë, por po të shikosh futbolin modern, me Olmo, me Bellingham, do më hanë, kryojnë shumë hapsina dhe janë shumë të rëzikshëm. Dhe kjo më pëlqen këllë i kombinimit. Në regull, ne të shkëm tani me njerë në një shkëputi publicitare dhe rikëthemi në pjesën e tretë. Tani të shkëm me njerë të kronika e medjave, si është këndështrimi i tyre për këtë finale të madhe, e ndjekim me njerë. Kadrije, si përfaqësuese e medjave, një nga titujt e BBC-s ishte që s'ka rëndësi loja, por vetëm trofeo. Mendon se është e drejtë?
Ndoshta është momenti që një skuadër, një këmtare në fakt që është kritikuar atë shumë edhe të ambyllë lëgojnë edhe atyre që e kanë kritikuar edhe me kauzën e tyre itë my home është momenti ta marim trofejnë. Kështu që anglezve po ju interesën vetëm trofeja, po ju lojat që kanë zhvillu dheri me tani besoj. Me vërtet. Lila, një, nuk e di nëse e pe një titull, në shpëton nga ironitet të tjerve. Cërish BBC. Shiko, kjo është edhe kjo është një lojë bestutnie, pra nërkoj që loja duam ose rezultati, se loja do luhet, por rezultati varet nga ajo që ndodh në fushë. Ajo që mund të thuhet është që pavarësisht performancës së Spanjës që ka qenë padyshim më e mirë, 90 minuta janë ato dhe 90 minuta futbolli më shumë se një herë ka dëshmuar që përmbysen gjëra dhe çfarë do mund ndodh çfarë do. Angli-Spanjë është gjithsesi një ndeshje për të parë, unë do të... Çfarë? Nuk i ndahem kësaj ides. Finalja duhet kishte qenë Gjermani-Angli. Më vjen keq. Ta qesh me lok. Unë me këtë qëllim kam ardhur për të nxjerrin. Që fitoi Gjermania 5-0. Si më Gjermani-Angli. Regjia ka një super lojtar të vogël, një talent gjerman, super lojtar, vetëm 2 vjeç. Nëse mundet e regjia, ndërkohë që unë flas pak me Jerin për Spanjën, as thot që kemi mundur të gjitha kampionet e botës. E kanë, basi i kanë kritikuar edhe ju kanë rënë për gjatë gjithë ndeshjeve dhe kritikat që i kanë vijuar edhe pse kanë fituar, sepse ka këtë shtypi spanjole, ka një lloj kriticizmi që sigurisht konstruktiv, jo, as për të ofenduar, as për të ulur figurat që kanë. Tani janë duke, a erdhe në fund, pak të t'i hapin ekipit të tyre zemër. Unë mendoj që e parë njërë duhet parë kjo puna mbretriva, se protokollet nuk kanë konfirmuar që mbretri do jenë në Berlin. Duhet ta kishin shpallur dhe tani nëse mbreti i Anglisë dhe i Spanjës do t'jenë duke parë ndeshjen. Edhe kjo do ishte një... Të betohëm jërë, po ta kishë organizu ti finalen, me si organizu ti eventet, do kishin ardhë gjithë familjen. Do kishin ardhë patjetër. Nuk bëj eventin e se zvinin. Mirë, tani, Genti ti nuk e di se qëfar regjimi kanë të duja skuadrat. Ne kemi bërë një pari lizëm. Qëfar regjimi, ushqimor apo... E do të gati video në regjia. Apo gjumi. Urdhëro, ja pritë, do të shosh videon. Kjo është vetëm për Lelën edhe për... A i keni për videon time, ta shoh pak, shihni pak. Shihni pak qëfar talenti është, vetëm 2 vjeç. Kështu që varin i shpresat të këtë djali kur të rritët për ta marrë edhe njëherë kupën. Kjo është anglez. Jo, ishte Gjerman. Gjerman. I bika vetëm me djastën. Lela, shpresa jote, është? Po kanë... E ke... Jo, Gjermania nuk është si Anglia tani, mos ta qëmë dherë aty që e pito njërë 100 vjetë. Ishte thjesht një batotë, ka dhe bërë akoma. Mos më kërgjithoni. Lela, nuk janë bërë akoma, në 66-ën, duhet djetë 2066-ën. Afërsisht, gjusëm shekullë. Mirë, shkëm tani të kronika tjetër, po thosha për regjimin e dy skuadrave. Si është disiplina e tyre? Koli, më të relaksuar anglezët dhe spanjollët më strikt. Si me ndonë se të ndikon kjo gjëja? Atere, kjo loj gjëja është edhe si tradit, do me thonë, për zakonit që ekipet kanë. Zakonisht, ekipet angleze njën, edhe që mbas nesin, shkojnë në përpabe, pinë, bira, do me thonë, ka një mënyrë, ka një filozofi të ndjekjes të regullit si futbolista, profesionist, ndryshe, por edhe pse pinë bira, bëjnë një futbol shumë më fizik. Do me thënë që nuk është e i dëmton. Kurse përsa i përket Spanjës, është normal, ato e kanë këthyër futbolin dhe një shkencë. Do me thënë, studiojnë gjërat më minimale që mund t'japin surplus e lojtarve, dhe po ka dhe nga ata trajnerë, do me thënë që janë i qikë më elastik të këto djetat, gjërat që mund tajnë lojtarët, por në fund fare vlen ajo që talenti që ti ke dhe përgatitja sidomos, tani po flasim për finalen, është gjithçka të truri. Do me thënë, aty është një finale nervash, dhe pse futboli nuk është gjithmonë që fiton
më i mirë në fush. Ka shumë skuadra që luajnë keq, bëjnë një gol e me 1-0 fitojnë. Futbolli nuk është si boksi që ti sulmodhjetë, gjudhjetë në port merr pik. Nuk ka pik, pik është vetëm goli. Dhe unë mendoj që te kjo finale do ja dalë ato që janë më të fortë nga ana mendore. Gjafa, sa e vështirë është të gjesh ekuilibrin ndërmjet përqendrimit edhe tensionit para një finale të tillë? Patjetër që është e vështirë, se mendojmë janë njerëz në radhë parë dhe siç përjetohet me emocion çdo gjë në jetë kur ke diçka të rëndësishme, edhe në pjesën e futbollit që janë përfshirë emocionet aq më tepër kur përfaqëson, se ti përfaqëson shtetin tënd, nuk është një ndeshje e barabartë në emocion si një ndeshje klubi. Ndeshja e ekipit kombëtar ka gjithmonë një emocion të veçantë sepse ti përfaqëson vendin tënd dhe shumë e vështirë për qendrimin, pa aty flasim për nivelin maksimal të profesionizmit, kështu që janë të mësuar me tilla presione, me tilla ngarkesa, me tillë publik nga mbrapa, me tillë vëmendje, kështu që nëse ka ekspert për të menaxhuar këtë lloj situatash, janë pikërisht këto nivele. Bushi, sa i rëndësishëm është një regjim i tillë? E bën diferencën, mendoj unë. Bën diferencën, domethënë këto lloj ekipesh kanë shumë kohë që bëjnë këtë lloj regjimin. Unë mbaj mend një ndeshje këtu në Qemal Stafa, në Kënderutin, kemi luajtur me Danimarkën. Mbas ndeshjes ne kalum te korridori dhe po shkoshim dhomë se marrëm neshën. Kur shohim ne aty të hongur ata ishin me kapuc, ishte edhe ka qenë dhe fuçra me balk, duke hëngur një tas kështu plastik, po hashim makarona. Ne sa çfarë bëjmë ta mas neshës, si ja mund të hash makarona, u habitëm fare, se s'kishim nuk dishim gjë atëherë. Edhe ajo ishin që i merr ato karbohidratet i merr në sekond, se duhet i marrësh deri në 40 minuta sa të marrësh ndeshjet, ti duhet marrësh që ti jesh për ndeshjen e dytë, ti jesh gati. Kështu që tani ato stafet e këtyre të Anglisë dhe të Francës se janë stafe me 20-30 veta me ushqime të kontrolluara, domethënë janë shumë cilësore dhe bëjnë diferencë. Por unë duhet të them që në ndeshjet të këtij niveli, unë mbaj mend një bisedë me Ancelotin, ka qenë duke kryeministria dhe ai tha që kishim një ndeshje shumë të rëndësishme me Milanin. Edhe thoshin jo do hajmë makarona, jo do hajmë shuta. Edhe na lan një ekipi na lan një tur parë na lan në shtëpi Saki tha. Ishin në Champions League, thjesht për të relaksuar. Mbëri mamaja tha dy kreviçe ca patate të skuqme tha. Edhe hangra ato tha. Nesme në fushë isha super bëra dy gola. Kështu që unë mendoj që futbolli ti mund të hash, mund të bësh gjithçka, po sigurisht zemrën, shpirtin asaj ndeshje nuk mund ta fitosh dot. Rudi, në kohën tuaj si ka qenë? Më e vështirë apo më e lehtë? Që të mbajë regjimin. Në kohën tonë ajo që ka kënë kohën tonë, me ato që kena kalu ne, me ato që është sot, ka ndryshim shumë ma. Por në qose flasim për nivellet tila, ma mërë menja që organizimin, njëra se si dietolog të punojnë, se të tu është në pytje si ka me të funksionu trupi jotë në atë neshje, dhe ato bëjnë gjdo gja që trupi jotë tjetë në gjenjen maksimale. Shtu që vitamina, proteina, karbohidrate, lëngje, se trupi duhet me kenë i hidrum, nuk duhet me fjetë mirë. Normalisht, në këto nivele, gjdo lojtar merret në pytje nga doktori i ekipit, si ka fjetë mram, sa orgjum ka ba, si, i shikohet gjenja fizike, shikohet muskulatura, e kanë matë murëcume, e kanë matë lirëshme, po të shikosh nivellet e nalta profesionale, këto janë norma normale. Në Shqipëri, sigurisht që asë nuk bëhet fjalë që ekzistojnë, nësë ma mërë menjen që kjo lë infrastrukturët ka për të futë, janë investime shumë të laja. Këto federata janë federata që kanë fitu shumë, federata anglezë është e jashtë zakonqme, kanë siel kulturat nërshme, kanë siel dietologët nërshme, nërë që performanca e lojtarve tjetë maksimumin e tyne. Dhe këto jo rasisht performojnë në ato nivele. Sepse njerëz jenë alë na shqiptartë, po ne nuk arrim kur me performu si këto. Sepse vetë njëra trajningu tyne, trajtimi tyne, kujdesi që kanë klubet, investimit që bëjnë në klubet të tyne, se aty fillon, gjdo gja në klub, shkolla profesionale fillon në klub, pastaj aty është ajo, si thush që shia mitor, që në ekip kombëtar ti ato që kalon në klub, e kenë është ma të ma speciale dhe ma konkrete. Pra, neve si shqiptar e kena shumë vështirë me imagjinu se si funksionojnë të lloj nivellesh. Jeri, një kuriozitet, si mendon se do të kishte më shumë efekt? Një para përgatitje relaksuese apo disiplinë strikte? Unë jam pro disiplinës. Pro disiplinë, oh, bo. Do shta dhëtë kësha qenë më të për këte nga ekipi Gjerman, po. Unë jam pro disiplinës. Disiplina të mbanë mëndjen
ta mban mendjen të freskët, ta mban mendjen, ta mban fokusin aty ku duhet. Nuk del asnjëherë nga ato vijat e objektivit final se ku duhet shkuar. Po ti je për disiplinë, ushqim, disiplinë, regjim, disiplinë. Totalisht disiplinë, sepse Birat bas finales. Dukesh kështu fare, dukesh pozitive, dukesh jam pozitive, po brenda disiplinës. Deri ku bëhet eventi? Urdhëro? Deri kur hapet eventi, pastaj po çelët. Por më kujtohet Marina një lajm interesant, ka qenë kampionati botror Sen Amerik, nuk e majmë jashtë kontinentit, skuadra italiane, përveç se kishte marrë kuzhinierin me vete, kishte marrë dhe ushqimet specifike nga Italia. Deri ke domatet. Pra, ata udhtonin me një avion special i cili çonte gjitha ushqimet që ata mos ndjenin asnjë lloj ndryshimi me gatimin në shtëpi, se ndryshon dhe domatja. Pra, domatet atyra ata e kanë ndryshon edhe shija salcës. Dhe shijet e çdo gjë, madje edhe makaronat. Kishin marrë dhe aromat që përdornin nëpër shtëpitë e tyre, në çdo dhomë ishte një aromë për të ndjerë. Sepse gjendja psikologjike është më e rëndësishme. Çdo gjë fillon nga truri. Sado i fort je ti fizikisht, nëse nuk je i fort mendërisht, çdo gjë që don, dhe kanë filluar të kuptojnë që shëndeti psiqik, mendor, i sportistëve, i çdo, është shumë i rëndësishëm. Është gjendje emocionale. Sepse këta kanë mbi 50 ditë që janë grumbullim, ë? Po. Këtë mos e harrojmë. Kanë, domethënë, kanë filluar nga data 20-25 maj. Po. Edhe tani sa jemi me 10, domethënë ato kanë mbi gati 50 ditë. Po, prandaj, domethënë, që është diçka masakrante, sidomos kur ke afektet e tua, domethënë fëmijët, gruan, vllain, motrën, nonën, babën. Nuk është gjë e thjeshtë i trish e ta mash trurin gjithmonë. Pastaj janë njerëz që i kanë kontratat më i keqi me 3 milion aty. Imagjino. Edhe kanë kështu, koli, janë dhe gjatë gjithë vitin kanë qenë grumullim dhe kjo duhet jetë i farë edhe relaksi edhe punë për ata, se gjatë gjithë vitet ata kanë qenë grumullim me ekipet e tyre, se luajnë gjithë nivele të larta. Doja thoya një detaj shumë të vogël, pra Anglia i kontrollon. Në qofë se ne themi që në orë 11 duhet jemi një gjumë gjithë, kurse Anglia e kontrolon me orë. Pra, a i që është, të më thënë, le themi dietologu, nuk e di, të më thënë, i kanë laptop gjitha, se cili ka nga një orë, kur flenë gjumë, dhe a i është shef se sa orë ka fjetur mirë a i. Pra, ora pulson, në momentin që ti se bën gjumin mirë, në momentin që ti e ke bërë gjumin mirë, a i e di shumë mirë që ti ke fjetur 5, ose 6 orë gjumë thellë dhe i e rikuperuar për shumë. Ka parametrat. Vetëm dhomë. Ti thuj ala saj Brunës. Mos ja çon mend se do ja bëjnë si Byzylikut burgosur që siç. Sa keq që s'ka kënë kjo Byzyliku e të neshin Gjermanini që mle pa gjumë gjithë natë. Po po përë se këllon gjithë pa gjumë përsh. Të gjithë. Vata, kemi pasur gjithë figurat e komtares edhe të gjithë ankojnë për këtë që bushin a kalon pa gjumë. Qa ke po më përsh? Qa mund të bëja unë, për shumë? Bush i gërhisja, po si është punë? Qa për të po matë? Emocionale, Rudi. Ishim një neshe, lushim në Gjermani, ishim në Këllë. Leverkusen. Me din Gjega, drejt pas, ishte të ranjar. Edhe kisha shok lomet. Kësa po kishte shku në Turqi. Edhe fut në ndomë. Edhe kësa fut në ndomë, kërë kërëvati jemë. Tha, merë jashtë tekun e qënë nga kamti. Tha, mund, që është se dëmë, unë e shifë shakë shu, tha Rudo, tha, unë tha, jam të ledzu Koranin, të është në Koran e ka me fjetë marën për shtatë, në më fjetë. Pas. Pas taj, ishim të resur mund, shtaj, dytë do të lushin, ishte Tarë, Rakli dhe Bushi. E li ishte nankët, a është në formacion, a është në formacion, se lushim Leverkusen, kunër Gjermanis. Edhe kishte marak me edit, a është në formacion, a është në formacion. Kjo ka që nankëti për jeshtë mi bushët? Edhe kishte një njërit vetin aty, të sporteli, që si duke ti ishte after zhegës, edhe po mundot e i me marë informacione, po hapte drejtarën edhe shfryte, i thosh, oj, jetë më lanë pa gjuhës. Pas ka gjënë si puna e qatërës, pëse mos në fusja i mu? Marina, si jam bëma, qdo sportist, unë jam pak emocionat nga natyra. Po që të kasin të më përty më bush? Unë momenti që e kuptoja që nuk do luja, me mu kishe probleme. Dhe më thënë se unë doja të luja, vedo me... Gju, Marina. Tari, kërë me ndoj si... Ta kësirat kisha unë, isha kapitën shkodër. Këtu me të unë. Edhe, po prandena po thamë, po të kishin buk të... Këtë orë, zdo të lushe të jetë nesëmën. Po si lujtë në basaj të nesëmën, e? Si duajtë të nesëmën? Lujtë mirë shumë. Super mirë. Dhe nga ka rafë Gjermoni 94, nga ka bo gollë... Jo, në 87 në klotë. 87, po.
Se ka bo faula i ankës ty që bëni golin. Luti titullar? Luti titullar. Por deri në tretë çfarë problemi kishe? E morë vesh ti thotë? Çfarë tha? Dgjoj, nëse ka dalë dhe ka fol dritare, së çudi që dikush i ka thonë trajnerit futet pash zotit flëm zotit. Futet flëm zotit se na hoqi trurin. Mirë, Katria, i dëgjon në bëmat e Bushit, se Bushi është protagonisti i kampionëve. Protagonisti kryesor. Si gjitha videot e Bushit qarkullojnë në TikTok, në Instagram, gjitha bëmat e Bushit të kampionët. Çdo kund shfaqet. Kudo? Bushin po dhe pjesa tjetër, sigurisht. Për shëndeshës flas parë. E përmend dhe para fulse. Mirë, jemi gati tani e bëjmë quizin. Oh, si gjithmonë. Ne bëjmë një quiz. Në fund të pjesës, cili e di përgjigjen vërtet më të madhe dhe pika merret për atë skuadër. Bushi e përgatitur sot? Jam përgatit bashkë me Gentin. Një lom. Jam përgatit një lom. Të bukur. Okej, vazhdojmë sigla kuicit. Në cilin stadium është zhvilluar finalja Euro 2004? Në Lisbon. Lisbon. Bravo. Në Estadio da Luz, pika shkon për skuadrën e Bushit. Pyetja e dytë. Sa herë në historinë e evropianëve, përfaqësuesja e vendit organizator ka fituar trofeun? Sa herë në historinë e evropianëve? Po. Tre herë, pude. Tre, tre. Ja pude kot farë, të gjithë. Tre. Qa shanë si kemur Bush? Mos e ndë për këtë arsye e vonë? Jo, jo, absolutisht. Se për kujtë si u shonë në minë në minë. Në gjove Rudin që tha për Kuranin? Po. Unë së reja si herë. Oke, në regu. Qa shanë si kemur Bush? Shkojnë Turqi, lexoj Kuranin. E pyta pëse se për lexu për para. Tha se kam pas në anglisht, tha se e të me lexu në anglisht. Se tani i zbukuron si Shkodran që është e i, këllone e i. Pyetja e tretë. Kur ka luajtur për herë të parë Rudi Vata ndaj Spanjës dhe sa ka dalë ndeshja? 15-0 ka dalë. Jo. Jo. Por e Rudi përgjigju se marrin pikë. Ta marrin pikë ajo. Kundër Spanjës. Po mëse gjejmë vetë do ta themi ne fitojmë ne koli. Mendoj është. Ilia ka kanë maj i 90 22 prill. 22 prill kena dalë 13-0 kena hum. Po. Kam luajtur kundër Butaragueños, ka kanë golshënuesi më i mirë, ka bërë 0 gola në atë ndeshje. E majti Rudi fort. Kishe dalë në pëngjeri në atë para. Po qa viti është? Në majtë Butragenjo. 3-0 së Sevilla. Butragenjo, Mitchell, kanë kënë skuadër e fanshë. Pika shkon, jeni, si jeni, 1-1? 2-1. 2-1. Pyetja është për Bushin. Kjo është Bukuroshja. Edhe për gjithë. Kjo e marë zemrë një lojtari. Jo, më falë, falë, Fritz. Fritz, se pas kam gatru kujtës. Ke gatru kujtës apo Bukuroshe? O gjendo. Se kjo nga pëlqen, mos nga endro. Kam tjetër. Kjo Bukuroshe quhet Izabel, dhe është gruaja një futbolisti kroat. E cilit? Kroat, Perizic. Jo, e kje ti gjendo se unë kisha bjohet. Dhe ka mund bjohet se ka unë e ka kroat i grutë. Po që duhet burri këtyre? Burri kësa? Kërë me kemi në pyetjen? Mund tjetë Kovacic. Mund tjetë Kovacic. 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 A ti ti. E ti. E ti. Son. E ti. Jo, son që është Kovacic. Son. O gendo. Jo, po e ditë. Po si mu i ditë të gjitha se këtë se kuptojnë? Thonë, më thonë. Shikoj, i fa një tha që them, dha thonë. Nuk është e vërdit, po thonë që është e Kovacic. Jo, Genti. Qa ka bërë Genti? Qa ka lo Genti ti ishë të Genti se ti në të fajë? Shiko, a i s'ka fajë. Genti ka marë patronash. Shiko, unë i ti gjitha këto, po ja ja Bushit që ti gjenë Bushit. Ti po ta shikosh, unë flasë shumë pak. Okej, një tre me një. Pyetja e pest. Sa finale ka humbur Spanja deri tani në një kampionat evropian? Dë. Një. Bravo. Jemi 3 me 2 tani, 1-84 e ka humbur. Pyetja e 6. Po Anglia, sa herë ka shkuar deri tani në finalen e Europianit? 2. 1. Bravo, bravo, kush e tha 2? Unë. 2 e thash kure, që në e dorën e majtë. Në t'i shumë pak tesh. Jo, jo, jo. Në t'i shumë pak tesh. Jo, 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 thash shumë. 4 me 2. Të dy pra një ekip jemi. Në gjonë që a thot, e t'i gjova këtej, thot. E t'i gjova këtej. Këtej koli, e t'i gjova këtej. Vjen zëri.
Një vjen zëri me sfond. Do të qëtë më bëshit për taj? Jo, gjithmonë me gjithmonë. Jo, këtu e të gjithmonë. Gjithmonë. Po nuk ka, jo, kongë e pompa sfond. Jo, ne kemi një pak, ta fitoj kusha fitoj bëshit për taj. Po, po. Bëshit taj një këtu drejt aty ku vajti kaci. Kaci, na mungon, kaci, na mungon. Vazhdojmë. Tani, për 15 sekonda, jam me ju. Do më thoni sa më shumë mbrojtës të anglisë. Numërimi fillon tani, të gjithë thojni, sa më shumë. Stonë, Walker, Stonë, Shonë. Do të kemi të Spanjës, anglisë Spanjë. Të këti vidja bënë përgjësi. Si do doni? Campbell, Adams. Laporto, Walker. Stonë, Walker. Po? Walker. Trippier. Skama, Stones, Walker, Shaw. Mbaroj, mbaroj, keni gjetur 7, keni gjetur 7. Gjithë viteve. 7, tani ju do të gjeni sa më shumë mbrojtës të Spanjës ndër vite për 15 sekonda. Vazhdoni. Laport, Carvajal, Cucurella, Nacho, Nacho, Navas, Navas, Pique, Puyol, Ramos, Puyol, Bento. Ka jo e fituat. A më kolë e folë më bu. E fituat, e fituat. Asë një tje. E fituat, e fituat. E fituat dhe dënohet pushit. Për Spanjës një gjepur. E fituat dhe dënohet pushit. Asë një nuk gjeti. Skuadra jo në fitoj. Ua, unë dhash kartë. Gjeti shumë mirë, a i tha. A i tha gjitha, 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 gjitha. Po se duja apëm tani që fituat ju. Nuk dënohet dhe pushit. Jeri, ne kemi një gjë, skuadra që fiton dhe japi dënim skuadrës humbëse. Kështu që takë se rati juj, jemi të hapur. Jemi në një dënim. Rudi, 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 se ka problem, Rudi është popullor. Rudi me i thënë pompa i bënde vetëm e mbathje. Se aq popullor është. Rudi, i bënde, i bënde. Qëmëse është dënim, e duhet me e bo. Kur dënohesh, dënohesh, mik, duhet alë jo. Koli, që dënimi këti? Jo, unë duhet nga të regojnë në gjo për bushin, përveç dhomës. Ale me që me bushin. Nga të regojnë dhe gjatë tite për bushin. Rudi, tre pompa. Tre pompa dhe një e keme një dorë. Dy, me dy duar, një me një dorë, po kam besim që e bënë. Rudi, këtë dënimi, zidh vetë, cilin do të bësh, atë do bësh. Si duash, ose të duash në një bëm tjetër të pushin. Taj, dy se bëhet bajat, pas e Marina në ke bërë. Ne kajasime, mo, ne knaqime me ty. Me qesh është bukur, po mund qeshme edhe me pompat e Rudit. Unë i baj pompat, vetëm t'jab ty 10 për para, dhe kush bën më shumë. Bravo. Më ref, këtu më ref se jenë nga Shkodra. Shko pëndrojët më. Jo, jo, më mund. Nga që jema i riflas. Të rriqën nga pompat, të rriqën nga pompat. Të rriqën. Keni ndo një ndonim tjetër apo jo? A tjetë nga të rëgjën e gjë për busin. Këj mundet të bëllë e shalë për kullje. Qa mund të bëtë me? Shalë për kullje. O, ru të ke humë ti, jo nere. Por e që nga të shmeni kjo Marina mëlla. O, ata të me bojë jo nere. Kjo vdes me nga pa nere. O, është djarë kombinatit. Po t'je sportiv po push. Po kena fitu më bur. Po qarën si e ka ku shfitoj rënë si ka të pëndënimin. Ajë se ku t'i bëjë. Si ta me i dorë. Se edhe pak do koli do qohet koli. Koli, bëti qka të. Jo, koli s'ka shanë, si zë përshkur dënim. Se kuptova, si përfundum ne fitusit, duke diskutu cili nga ne të bëjdenimi, këtë s'kuptova. Në cilë moment u kësë situatë. E këthe, ore, e këthe Marina, ma edhe djemi lirë. Jemi du, bëje ti. O, koli, bëje ti. Shiko, bëje ti ka të rje, po ne fitu. O, së të shkirë. Mirë të gjithë të herë, po jo a falë, okej? Na e falë, na e falë. Na e falë se dhe fitum, na e bëja latë. Na e bëja latë se fitum. Rudi Vata, falimderi shumë që ishtë me ne sotë në studio. Ishtë shumë kërajci, jeri falimderi shumë që ishtë në demderit. Alpret, falimderi shumë. Gjafa, ati e Joni. Po e zdu ma si gjë, mos në thuj, parë. Mos në përshëndet, përshëndet ati. Nuk tuam. Katrin, falimderit nga zemra që ka që nga Kosova. Dore, sa më shumë sukses e rukëtimin tënë. Ne do të qemi, falimderit Genti, falimderit Kolle. Ne do të qemi, nesë mbrëma, natë një mirë.